soin de toi, maître. Heureuse est la mère qui t'a porté et allaité. Heureux plutôt ceux qui écoutent la parole de Dieu et qui l'observent. Apprends-nous à prier, comme Jean l'a appris à ses disciples. Quand vous priez, dites « Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous chaque jour notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Protège-nous contre la tentation et délivre-nous du mal. » Dans les Saintes Écritures, Dieu déclare que le Messie viendrait pour être le sauveur du monde. La vie de Jésus prouve qu'il est bien celui dont les prophètes avaient parlé. Ésaïe a prophétisé que la Vierge deviendrait enceinte et qu'elle enfanterait un fils. Des siècles plus tard, la naissance de Jésus accomplissait cette prophétie. Les Saintes Écritures déclaraient que le saint à naître serait appelé le Fils de Dieu. Cela signifiait que Jésus serait le Fils de Dieu au sens spirituel et non au sens physique. Nous le voyons par sa manière de vivre. Il a guéri des malades, il a pardonné leurs péchés, les a ramenés à Dieu et leur a promis une place dans le royaume éternel de Dieu. Il s'est offert lui-même en sacrifice pour le péché à leur place. Puis il est revenu à la vie, victorieux sur la mort selon le plan de Dieu. Jésus a dit « Personne ne me prend la vie, mais je la donne de ma propre volonté. » La vie de Jésus n'a pas seulement accompli les écrits des prophètes, mais elle a aussi confirmé la vérité de la sainte parole de Dieu. Les prophètes avaient écrit « Ta parole, ô mon Dieu, est parfaite, elle dure à toujours. » Jésus lui-même a dit « Le ciel et la terre disparaîtront, tandis que mes paroles ne disparaîtront jamais. » Jésus est venu pour nous donner la vie dans toute sa plénitude. Mais quand l'homme a désobéi à Dieu dans le jardin d'Éden, il a choisi sa propre voie et ses actions l'ont séparé du Créateur. Les Saintes Écritures déclarent que tous ont péché et que le salaire que paye le péché, c'est la mort. Il s'agit de la mort spirituelle, éternelle séparation d'avec Dieu. Mais tout comme Dieu a donné un bélier pour qu'il meure à la place du fils d'Abraham, ainsi il a envoyé Jésus, le Messie, mourir à notre place. Sa vie, sa mort et sa résurrection restaurent la relation entre Dieu et tous ceux qui mettent leur confiance en lui. Maintenant, non seulement Jésus pardonne les péchés de ceux qui le suivent, mais il les sauve aussi du jugement éternel de Dieu. Ils sont sûrs d'aller au paradis et de vivre avec lui pour toujours. C'est cette vie et cette liberté de la culpabilité et du pouvoir du péché que Jésus offre à chacun aujourd'hui. Cela ne veut pas dire suivre une religion, mais choisir d'avoir foi en Jésus qui dit « Je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui. » Cela veut dire se tourner vers Dieu et croire que Jésus vient dans nos vies pardonner nos péchés et nous rendre tels qu'il veut que nous soyons. Il ne suffit pas d'approuver intellectuellement ce qu'il dit, ni de vivre une expérience émotionnelle. Nous le recevons par grâce, au moyen de la foi, par un acte de notre volonté. Lorsque quelqu'un est prêt à suivre Jésus le Messie, il peut lui parler par une simple prière. Peut-être êtes-vous prêt maintenant à ouvrir votre vie à Dieu. Si oui, vous pouvez vous joindre à la prière suivante, silencieusement.
dans votre cœur. Seigneur Jésus, j'ai besoin de toi. Merci d'être mort sur la croix pour mes péchés. Je confesse mes péchés et je m'en repens. Je t'ouvre la porte de ma vie et je te reçois comme mon Sauveur et Seigneur. Merci de me pardonner mes péchés et de me donner la vie éternelle. Fais de moi le genre de personne que tu veux que je sois. Maintenant que je deviens l'un de ceux qui te suivent. Amen. Jésus a dit à propos de ses disciples, « Mes brebis écoutent ma voix, je les connais et elles me suivent. » Pour expérimenter la vie en abondance promise par Jésus, ceux qui le suivent parlent à Dieu chaque jour dans la prière et lisent ou écoutent sa parole. Ils parlent de lui à d'autres personnes et rencontrent régulièrement ceux qui l'aiment et le suivent. N'oubliez pas sa merveilleuse promesse. Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Et sachez-le, je vais être avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Ti na duhesh o Zot. Lumë nëna që të lindje të rriti. Më mirë lumë ata që dëgjojnë fjalën e Zotit dhe i binden. Na mëso të lutemi, si që ka mësuar Gjoni dishepujt e vetë. Kur të luteni thoni, Ati ynë që je në qiell, u shejtroft emri yt. Ardh mbretëria jote, u bë vullneti yt si në qiell dhe në tokë. Na jep bukën tonë të përditshme, dhe na i fal mëkatet tona, ashtu si ne i falim fajtorët tanë, dhe mos lejo të bijem në tundim, por na shpëton nga i ligu. Në shkrimet e shenjta Perëndia ka thënë se Mesia do të vinte për të qenë shpëtimtari i botës. Jeta e Jezusit dëshmon se ai ishte vërtet profeti për të cilin u fol. Isaia profetizoi, e Virgjëra do të mbetet 7 zënë dhe do të lindë një djalë. Sheku i më vonë përmbushja kësaj profecie ishte lindja e Jezusit. Shkrimet e shenjta thonë se i shenjti që do të lindë do të quhet biri i Perëndisë. Kjo do të thotë se Jezusi ishte biri i Perëndisë në një kuptim shpirtëror, jo fizik. Ne e shohim këtë në mënyrën se si e jetoi jetën. Ai shëroi njerëz nga sëmundje, fali mëkatet e tyre, i ktheu në rrugën e Zotit dhe u premtoi një vend në mbretërinë e përjetshme të Perëndisë. Ai e dha veten si sakrificë për mëkatet e njerëzve dhe pasi u kryqëzua, u ringjall përsëri duke e mundur vdekjen. Jezusi tha, askush nuk mund të më heqë jetën, por e lë vetë. Jeta e Jezusit jo vetëm që përmbushi shkrimet e profetëve, por pohoi edhe një herë të vërtetën e fjalës së shenjtë të Perëndisë. Profetët thanë, fjala e Zotit është e patëmetë, fjala jote, o Zot, është e përjetshme. Vetë Jezusi tha, qielli dhe toka do të kalojnë, por fjalët e mia nuk do të kalojnë. Jezusi erdhi ta japë jetën e tij në gjithë plotësinë e saj.
por kur njeriu nuk ju bind në kopshtin e Edenit dhe zgjodhi të shkojë në rrugën e tij, veprimet e tij e ndane atë nga krijuesi. Shkrimet e shenjta thonë se të gjithë kanë mëkatuar dhe paga për mëkatin është vdekja. Kjo ka kuptimin e një vdekje shpirtërore, pra të ndarë nga Perëndia. Ashtu siç siguroi Zoti një dash në vend të birit të Abrahamit, po ashtu ai dërgoi Jezusin, Mesin, të vdiste për ne. Jeta, vdekja dhe ringjallja e tij kthyen përsëri marrëdhënien midis Perëndisë dhe atyre që i besojnë atij. Tashmë, ata që ndjekin Jezusin jo vetëm që i kanë mëkatet e tyre të falura, por janë të shpëtuar nga gjykimi i përjetshëm. Ata janë të sigurt për parajsën dhe do të jetojnë me të për jetë. Jezusi ja jep këtë jetë çdo njeriu dhe e çliron nga pushteti i mëkatit. Kjo nuk do të thotë të ndjekësh një fe, por të zgjedhësh që të kesh besim tek Jezusi, i cili thotë: Unë qëndroj tek dera dhe trokas. Nëse dikush e dëgjon zërin tim dhe e hap, unë do të hyj tek ai. Kjo do të thotë të kthehemi tek Perëndia dhe të besojmë Jezusi që ai të vijë në jetën tonë, të na falë mëkatet dhe të na bëjë ashtu siç dëshiron ai të jemi. Nuk mjafton të jemi dakord vetëm me mendje me ato që thot ai. Nuk mjaftojnë as ndjenjat në një çast të caktuar. Ne e pranojmë atë përmes hirit me besim si një akt të vullnetit. Kur njerëzit janë gati të bëhen ndjekës të Jezusit, Mesis, ata mund të flasin me të përmes një lutjeje të thjeshtë. Ndoshta ti je gati tani t'ja hapësh jetën tënde Perëndis. Nëse është kështu, bashkohu me mua në lutjen që do të bëj për të dhe lutu pa zë në zemrën tënde. Zot Jezus, kam nevojë për ty. Faleminderit që vdiqe në kryq për mëkatet e mia. Unë i rrëfej dhe pendohem për mëkatet e mia. E hap derën e jetës sime dhe të pranoj ty si shpëtimtarin dhe Zotin tim. Faleminderit që mi fale mëkatet dhe më dhe jetën e përjetshme. Më bëj ashtu siç dëshiron të jem. Ndërsa bëhem një nga ndjekësit e tu. Amen. Për ata që janë të tij të Jezusi tha: Delet e mia e njohin zërin tim, unë i njoh ato dhe ato më ndjekin. Që të përjetojnë në jetën me bollëk, të cilën ai ua premtoi. Ndjekësit e tij flasin me Perëndinë çdo ditë në lutje dhe lexojnë ose dëgjojnë në fjalën e tij. Ata u tregojnë të tjerëve për të dhe takohen rregullisht me ata që e duan dhe ndjekin atë. Mos harro premtimin e tij të mrekullueshëm. Mua më është dhënë çdo pushtet në qiell dhe në tokë, dhe ja, unë do të jem me ju gjithë ditët deri në mbarim të botës.